Do të vazhdojmë tashmë në menun e regjistrimeve. Dhe do shajmë si fillim dokumentet e blerjes dhe të shitjes. Mund të punojmë në këtë menun që shfaqet sipër ose në menun në të majt për regjistrime. Duke thënë shto blerja apo shto shitje, apo blerje dhe shitje për të shfaqur listat e dokumenteve që janë tashmë ekzistent në program. Unë selektojmë blerje dhe nga ky ambient të selektojmë shto për një dokument të ri blerje. Po të vim të regjistrimi, do selektojmë blerje e re për të hapur dokumenti i ri. Ky është ambient regjistrimit të blerjeve dhe si fillim do shikojmë llojet e blerjeve. Kemi FB Magazin, e cila është fatur blerje me hyrje në magazin. FBT është fatur blerje pa artikuj, pra vetëm me llogari. Dhe FB e thjesht, e cila nuk gjeneron një hyrje në magazin. I mbajmë shënim që t'i kemi parasysh. Pra, FB Magazin, shërben për regjistrimin e një hyrje në magazin të artikujve. Kjo hyrje është automatike nga programi. Më pas kemi llojin FB. Shërben për regjistrim pa hyrje në magazin, pra regjistrim vetëm detyrimin që kemi ndaj furnitorit, por nuk gjenerohet një hyrje automatike në magazin. Do të bëjmë vetë ne një FH apo një flet hyrje manualisht në program. Të gjitha këto është mirë t'i mbajmë parasysh. Dhe e fundit është lloji FBT, i cili është një dokument për blerje me llogari ose pa artikuj. Mund të jetë një shërbim për shembull. Në varësi të llojit të veprimit, përzgjedhim dhe llojin e dokumentit. Më pas, selektojmë apo përzgjedhim furnitorin nga lupa. Rregullojmë filtrin, shfaq të gjitha automatik dhe gjithmonë do të selektojmë ruaj filtrin. Mund të shtojmë një furnitor të ri në këtë ambient, duke plotësuar kodin, emërtimin dhe numrin e llogarisë, janë tre fushët e detyrueshme apo kryesore për kartelat. Moneda do jetë lek në bazë të llogarisë. Selektojmë ruaj dhe më pas e përzgjedhim këtë furnitor në regjistrim dokumente. Vendosim një numër fature, është fusha detyrueshme, dhe numër serial nëse ka. Fushat e tjera janë opsionale. Vazhdojmë poshtë te grida e dokumentit ku përzgjedhim artikujt. Mund të shtojmë këtu një artikull të ri. Vendosim përshkrimin. Kod barë nëse ka, njësi nëse duhet ndryshuar. Dhe selektojmë ruaj. Po do të përcaktojmë një nivel të VSH-je, pasi mesazhi që na shfaqet thotë se është i detyrueshëm. Okej, në këtë moment selektojmë ruaj. Pas e shpërzirë artikullin në grid, selektojmë sasin, çmimin dhe vazhdojmë radhë nëse kemi artikuj të tjerë.
Selektoj mruaj dhe krijoj dokumentin. Tek lista, mund të shohim dokumentin e ri. Dhe nëse e klikojmë, rihapet dokumenti. Kemi mundësi ta modifikojmë. Të shohim në fletën kontabël për të parë se çfarë ka ndodhur në veprimet kontabiliteti me këtë faturë. Pra preket furnitori, TVSH-ja dhe llogaria e ndërmjetme e mallrave. Dhe shohim se është gjeneruar nga dokumenti FB Magazin me këtë numër dhe me këtë datë. Gjenerohet dhe një hyrje, sepse është dokument FB Magazin. Mund të shohim ose tek tabi inventar, ose tek regjistrimi magazina hyrje. Hyrja bëhet gjithmonë me kosto, pra minus të vëshën. Disa gjërë du të mbajmë parasysh. Pra, hyrja gjenerohet me kosto, pa pjesën e TVSH-s që kemi në blerje. Nëse kthehemi tek tabi blerje dhe shitje, do shohim tashmë si mund të regjistrojmë një shitje. Ambienti është i njëjtë dhe llojet janë të ngjashme. Kemi FSHMAG, FSH dhe FST. Me të njëjtin kuptim, FSHMAG për të bërë dalje nga magazina dhe FST për të punuar me llogari. Në FST punojmë vetëm me llogari, ndërsa në FSH apo FSHMAG mund të përzgjedhim se do të punojmë me artikull apo edhe me llogari. Zgjedhim klientin, rregullojmë sërish filtrin. Dhe përzgjedhim artikujt me radhë. Sasinë, çmimin, po ta shohim, çmimi u ngarkua automatikisht, sepse te ky klient ne konfiguruam një nivel çmimi, që është çmimi i pakicës. Dhe kemi thënë që për këtë nivel çmimi do ketë këtë çmim ky artikull. E shohim në kartel. Për ta rikurtuar si veprim. Shohim të niveli çmimit, kemi çmim pakicë. Kthehemi një herë te niveli të çmimet, më falni. Shohim se është vlera 200. Nëse te klienti zgjedhim që këtë tab apo këtë fush ta lëm bosh, duhet që të niveli të kemi atë përcaktimi niveli të çmimit bazë. Kjo është të nashfaqet çmimi automatikisht. Të mirë të niveli, e përcaktojmë si çmim bazë. Në shojmë dhe sërish shitin se si shfaqet çmimi për këtë artikull. E lëm klientin bosh për të vërtetuar kështu që çmimi shfaqet gjithsesi. Nëse te klienti do kishim një nivel të zgjedhur, të merrte prioritet niveli të kartela e klientit. Po punoj me FSH, gjithashtu zbritja, nëse e mbani mend, i lidhem sërish te klienti një nivel zbritje, analitik, pra në nivel artikulli, pra ndaj dhe ngarkohet një zbritje për artikullin. Një zbritje për vlerën 2%. Mund të konfigurohet grida, duke shtur apo hequr kolonat, duke selektuar plus apo minus, dhe më pas selektojmë OK.
Për të ruajtur filtrin, gjithmonë do ruajmë ambientin, pra konfigurimin e gridës. Nëse do të punojmë me llogari, thjesht përzgjedhim llogari. Dhe në rast që kemi në një transport, mund ta atribuojmë në të njëjtën faturë shitje. Vendosim vlerën. Mund të ndryshojmë të veshën edhe për artikullin, pavarësisht çfarë kemi konfiguruar në kartel. Dhe shojmë dhe 1% totale zbritje për faturën, pasi dhe për këtë kemi konfiguruar në kartel një kategori zbritje. Selektojmë ruaj për krijimin e dokumentit. Duke qenë se mënyra pagesë ishte pagesë, na hapet dhe mundësia për të regjistruar mandatin e pagesës, pra mandatin që ne do përfitojmë pagesën nga klientin. Kthehemi në një tabi Arka dhe Banka dhe shohim se kemi përcaktuar një ark dhe një mënyrë pagese. Këto janë fikse. Mund të plotësohen dhe në moment regjistrimi ose mund të konfigurohen të tilla në kartela. Mund të bëhet një likuidim pjesor. Dhe më pas selektojmë ruaj nëse nuk ka diferenca. Kështu likuidojmë dhe një pjesë të faturës së shitjes së sa po krijuam. Na hapet më pas ambienti për të regjistruar një dokument të ri shite. E shohim te lista si na shfaqet likuidimi. Te kolona likuidim kemi një ngjyrë të verdhë pasi është likuidim pjesor i faturës.